është pak, nuk e di më rana cilë strategji të vogël aty për aty, edhe s'pe marë disponina kompetente me a komentu të amën propozimin, gjithse se është katë në këtë kontekst, nëse nuk gjindët një zgjidhje ma fa gjatë, edhe nëse kjo shkurt pamësia jonë si venë, edhe si Serbi, edhe si Kosovë, ka me vazhdu me grindje, dë vetëmi që kanë me pësu jenë qytetarët e Kosovës, qytetarët e Serbis, e sidomos sërb lokal që jenë atë zonë. Dhe me thonë, na sa e trishtushme është me menu Kosovën edhe 10 vjetë, tu e folon e të këtë studio këtë temë, edhe që është a halo s'ka zgjidhje edhe halo ka probleme. Në vend se me prodhu politikat guximshme të cilat vërtet përdojnë mi apë kahje kësaj qështje, na kemë rujtje të këtyne pozicioneve nacionaliste në një farë forme, edhe kjo për mu është e papranushme, më starojmë që për diri sa hegemonia Serbisë nacionaliste, të njëtë në kohë, Kosova ka ushqy narracion nacionalist, edhe kjo nuk i ka bo mirë relacionit tonë me sërbë lokalë, edhe për herë ma shumë të ishe edhe ma të acarum njerës në raport me sërbë, nuk ka qenë kërë rosti para 5 vjetëve, ka qenë ma relaksu me situata, pa të kalu 20 vite, pas luftës edhe disa gjana kanë kalu, disa janë haru, disa janë heshtë, edhe një marveshje ka qenë shumë e mund shme është halja, mirë po asë një formë me këtë qeverisje, këtë logikë qeverisë të vendit. Teritorit. Të çështja e nacionalizmit në base është edhe për shkak që s'janë shuruar ende plagët e luftës dhe s'mund t'i thuash një popullit shqiptar rri në paqe me popullin e Serbisë kur ende s'ka drejtësi për atë çfarë. Po, ama përgjigja nuk është nacionalizmi. Përgjigja për drejtësi nuk është nacionalizmi, por drejtësia, se nacionalizmi. Po flas drejtësia të arrije, drejtësia është vështirë të mos shprehesh nacionalisht. Po, ama pyetja është tani ka vjen ajo, a vjen prej poshtë lart, a vjen prej qeverive, tu e kriju një moment të ri për vendet, edhe ku njerëz që nisin më shëru edhe mi fol këto punë. A dinë se duhet nis nga Serbia, nga jo, unë menoj që na fajtori i atyre krimeve. Ata, unë interesant kjo temë. Flas për ndryrimin e politikës në Serbi. Serbia do të më kërku falje për krimet e bëra. Mirë, po na do të më shëru pavarësisht kërkim faljes tyne. Na do të më ecë përpara pavarësisht. Na do të më pa tjetrin e balabart pavarësisht politikave hegemoniste të Serbisë. Pavarësisht që fare është Serbia, ti nuk gudzon asë një mënyrë mingjasu asaj të jakëthy. Ti nuk jakëthen. Ti e ke fitu luftën për qlirem, për liri edhe për barazi. Edhe qajët tojën aspirata cilat do të mu jetësu. E cilat ende pëmbesin disit të ngecuna e nga njëherë po kemë regres të prodhu një falë uretje ndër etnike.